A nuk mendojnë se duhet moderuar paksa, a respektohet orari përcaktuar i muzikës, decibelet e lejuar, po flas edhe për zonën e Tiranës, për lokalet që ndodhen pranë zonave të banuara? Është vërtet, është vërtet, por çfarë ndodh? Ritheksoj. Neve nuk kuptojmë një gjë. Si çmeremi me çmimet që janë të larta, janë të ulta etj etj, dhe nuk kuptojmë që ka një menu në lokal dhe mund të çojmë menun dhe mund të zgjedhim. Është njëta gjë edhe me zhurmat e muzikës. Që thotë, secili është i lirë të zgjedhë një lokal që nuk i pëlqen muzika e lartë, është i lirë të abandonojë dhe të... Po nëse lokali është poshtë apartamentit tënd, nuk ke shumë alternativa për zgjedhur, ëh? Edhe për këtë jam shumë dakord, tu duhet të ketë pastaj aty edhe një herë, prandaj po theksoj, me sa di un, tani në shtator rifillojnë lejet e 24 orëshit që tani kanë kaluar bashkive, kompetencat e bashkive, e kanë ca kritere të përcaktuara qartë. Për sa i përket lejet natës. Por gjithsesi neve kemi kërkuar nga bashkia që të jemi pjesë e që të mos bëhet edhe kjo në mënyrë abuzive që ai që paguan, që është rëndom në Shqipëri kjo, ai që paguan merr lejen dhe ai që s'paguan s'merr lejen, pavarësisht se ai që s'paguan mund të ketë letra shumë më mirë se ai që paguan. Domethënë, edhe këto duhen thënë. Sot kjo është problemi në Shqipëri, që neve gjendemi me ca ambiente të modifikuara, gjendemi me ca ambiente të bëra në një mënyrë kaotike.